Fjalën time me premtu rrugën e Dukagjinit. Prandaj në fakt po vim tash si në fund sepse e ndjeni që me ardh edhe mos me u angazhu për rrugën nuk ishte dhe aq e lehtë. E quaj vetë deputet me fat që do jem deputet në mandatin që do bëhet rruga Dukagjinit. Se unë vetë s'do kem një merit veçantë. Merita e parë është sigurisht e juja që na votoni, po edhe e kolektivit, e kryeministrit, e programit, e vizionit. E di që diçka më shumë duhet të bëjmë edhe me përmirësu energjinë elektrike. Ka pasa përmirësime, por akoma duhet me vu dorë. Angazhohem të arris presionin në Tiranë. Ky është angazhimi kryeministrit, unë vetëm sa po e përsëris. Çdo djalë prej Dukagjini, kudo që jeton në Europë, në Amerikë, në Australi, le t'i sjellin lekët këtu, mos i ketë nga aktivitetet paligjshme, s'do paguja si taks, amnisti fiskale, t'vinë edhe t'investojnë këtu në shtëpinë e tyre. Unë e di që këtu një nga problemet kryesore për me u zhvillu, me ndërtu një bujtinë etj. Etj. Është çështja e pronësisë. Të paktën në letër, në ligj, e kemi zgjidhë këtë punë.